Reklamoj bukuritë e vendit tonë dhe sidomos në stinën e verës presim sa më shumë turistë dhe u afrojmë atyre sa më shumë argëtim qoftë dhe me sportet e ujit. Por me sa duket mungesa e kontrollit në brigjet shqiptare qoftë dhe për ata që ushtrojnë sportin e peshkimit, ka rrezikuar këtë herë një zhytës në zonën e Karaburunit. Ilir Ahmeti nga Aurikumi i Vlorës ka marrë lëndime në vesh dhe në mushkëri nga hedhja e një sasie dinamiti për peshkim, ndërsa i ndodhej në zhytje në zonën e mbrojtur të Karaburunit. Drejtoresha e zonave të mbrojtura në qarkun e Vlorës, Lorela Jazaj, thotë se ky është rasti i parë i evidentuar gjatë këtij sezoni turistik, por ai mbetet gjithsesi i rënd. Është një rast shumë i rrallë, ka pasqen dikur një problematikë gjë e gjerë, e cila ka ardhur gjithmonë duke u reduktuar. Dhe uroj të jetë rasti i fundit, është një vepër penale e mirëfillt, është një papërgjithshmëri e personit që ka kryer këtë lloj aktiviteti. Dhe është një rast i cili do të procedohet në anën ligjore sipas legjislacionit. Ahmeti ishte zhytur në thellësi me bombola kur është hedhur dinamiti nga një gomone që lëviste shumë pranë tij. Atij është dhënë ndihma e parë nga autoritetet e pikës së shërbimit të zonave të mbrojtura në Shënja në Karaburun, ndërsa më pas është njoftuar dhe policia e cila ka nisur hetimet. Shtetasi Ahmeti ndodhet aktualisht jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia konfirmon se ka një të dyshuar për ngjarjen. Karaburuni si zonë e mbrojtur po preferohet dhe nga pushuesit dhe me hapjen e ishullit të Sazanit, mirëpo hedhja e lëndëve plasëse në det jo vetëm dëmton rënd botën në ujore, por largon dhe turistët.